Pra nuk, nuk ka përfitime në këtë periudha. Jo, na kur s'kem na marrë, kur s'kem na marrë për televizion. Kur që një, une, sa vjetë kom shku në premisione, mo s'po di tash, as po majnë men. A mundet me qenë kjo njëra prej arsyes që edhe kopjet artist që ndoshta po e zbehin këtë? Une mendoj që mund me qenë disave. Une personalisht, as një herë, njëtë në temet si kom lypi, as një televizion, as nuk i lypi, tash qka boj në për këto gjerimet që në të produksioneve, nuk shkoj e kom si regull, në ato nuk shkoj tash e shumë vjetë, ku shkoj, do më tonë, muj me shku nëse kom përfitim ekonomik në për këto kaseta që pithomë në qëto që dolin para produksionet. Në televizione, i kom televizionet e mija të preferuar të cilve edhe deri në fund karierës nuk do t'i kërkoj, ato i kom personale, përshka këse në fillim të karierës time më kam pështet, kam qenë pranë meje, edhe une nuk ja uaraj, mirë një uja është një virtyt, me ndoj, mirë po, kur dikush të fëton, edhe ti se ki pas kur ofër, ose ki disave televizion, disave, mos ta thëmë, po ka një televizion, të shembul, që ti 10-15 vjet ki shku, në gjë gjë, edhe kur vjen puna, në një emision të komprimiton ty, edhe i shet do kot, edhe qet ashtu, edhe qet kështu, edhe ta shti tu nuk vimo në të ti, edhe ti nuk shkon.